Qytetarët e Ferizajt kanë pasur mundësinë që gjatë paraditës së sotme të japin një notë vlerësuese për punën e kryetarit të komunës së Ferizajt Agim Aliut dhe drejtorëve të qeverisë lokale. Ata pohojnë se është një kohë relativisht e shkurtër për të dhënë një përgjigje reale rreth angazhimit të qeverisë për nevojat e tyre. Sot votum për 100 ditën e kuvendit komunal, domethënë Agim Aliut si kryetor dhe të mirë kës, ose qëllun e pak. Ka më thonë, puna mirë edhe Agim Aliut, pak di që ka marrë për shtetin. Që, sporti këto dhe të nërgullu, ka shumë gjona tjera. Nuk është kesh, po problemi është se alo a shumë fillimi edhe për këtë 100 ditë që në s'kena mujtë edhe mi njovë pak a shumë këta drejtorat, po si mbas media, so ata paracitën edhe so ka mbo punë, besoj që vujna me dhonë një vlerësim mesatar për ta. Nështë nuk kena me dhonë ato sa e meritojnë. Po, është shumë pak, të e pas parasysh edhe borgjës që këta i kanë trashëgu, do me thonë, me një farë mënyrë ju ka kufizua, jo liria për me fillu me punë, po besoj që është heret, po për këto 100 ditë, nuk është, po menoj, vetë paracit janë publik është shumë e vogël, edhe pavarësisht borgjëve krejt, ne i kuptojmë problemet, mirë po duhet me dalë pak me qytetarën, pak ma shumë me komuniku. Shihet për 100 ditë që në parë që diqka ka librit, ta në njërë pozitive, por dhe se shka kërkuat, kuptohet se qytetarë ka nevoj shumë. Ka nevoj për infrastrukturë, ka nevoj për bujtësie, ka nevoj për gjithë shka, po me siguri këta revizë në basë mundësive. Mendoj se nga qeveria e kaluar kanë mbetë diska borë gjithësajnë, po ato nuk me ditëne, sa ta mirë me ato, po mendoj se diska pozitivisht. Me qenë se të shesh i s'ka revizë kërgjën, të s'po mujmë e kuptu se për shka, tjera të mene se mënyrë pozitive në të shumë. Nuk mujmë e thonë edhe që mirë, po bosë mundësive shumë. Organizatorët të këti notimi janë aktivistit e organizatës jo qeveritare FRO 05, të cilet kanë shpjeguar se janë anketuar 250 qytetarë në dy tavolina anketimi në sheshin e qytetit. Si pas rezultateve që kanë nxjerë, puna e kryetarit të komunës së Ferizajt Agim Aliut është vlerësuar me notën mesatare 4.2, kurse puna e gjithë qeverisë lokale ka marrë notën mesatare 3.61. Përgjithsi ka dalë pozitive, ka bost knoqër, ka bost pak knoqër, nota mesatare ka dalë 3.61, 3.69, e gjithë qeverisë e kryetarit me kabinet. Kryetari personalisht u vlerësu me notën 4.24. Kjo ka qenë kryesore, ja, brejnë nga ty një kryesore, është herët për 100 ditë me vlerësu, e ka notu, ka bost knoqër që e theksova dhe më herët, ka bost pak knoqër. Shumë shpejt prejsim gjatë javëve tashme, si FRO 05, me dolë me rekomandime për kryetarin, me bazë dhe këshillat qytetarëve dhe FRO 05-qit, ma të hëtësishme edhe mja prezentu kryetarit edhe kabinetit tina. Qytetarët e komunës së Ferizajt përmes kësaj ankete kanë dhënë këtë vlerësim për punën e qeverisë lokale. Kryetari i komunës së Ferizajt Agim Aliu ka marrë notën mesatare 4.24. Drejtori për bujqësi dhe pylltari Burim Bajrami ka marrë notën 3.9. Drejtoresha për kulturë, rini dhe sport Gjemile Murati Shabani ka marrë notën 4.3. Drejtori administratës së përgjithshme Faruk Hyseni ka marrë notën 2.25. Drejtori për shërbime publike dhe emergjenca Arben Halili ka marrë notën 3.34. Drejtori për arsim Afrim Labjani ka marrë notën 3.24. Drejtori për zhvillim ekonomik dhe turizëm Zekir Bytyçi ka marrë notën 3.55. Drejtoresha e financave Sebahate Ajeti Sadiku ka marrë notën 4.6. Drejtori për shëndetësi dhe mirëqenje sociale Besnik Berisha ka marrë notën 3.9. Drejtori për urbanizëm Lulzim Aliu ka marrë notën 3.95. Drejtori për infrastrukturë Arber Bytyçi ka marrë notën 3.5. Drejtori për gjeodezi Prone Kadastër Sabri Murseli ka marrë notën 2.65.